فإن ضرب الله جل شأنه وتسيلي لك عبد الرحمن ضرب بريتو بتدت që kemi kalu për Ramazanit, falendrim që ne ka mundësu me shiu knatësi shpirtërore, dhe është Allah dhe shumë që nëse këto nuk e kemi shfrytzu sa duhet, isha Allah tash që të pak që në Hamet e shfrytzoj, e që në salavat më të dashën të Allah dhe më të dashën të Muhammed të Ali Selam, familës të ti, shumë të ti, dhe gjithë atyre që në jekin sunetin, shkën hapa dhe tina, deri në ditën e fundit. Këto dhe ditë e fundit që janë, ose finishi, finale që këthën, i Ramazanit, nëse në fillim së këna mujtë, me konë përgaditën në zemër, në shpirtë, që në ndësene me shupe, dikon me mujt nefësin ton që tha gjarënë një alidh kryt është e ullës që tash në pësë që mor nefësin nuk duhet me na udhëhesh njëve pëse se Allah që shonë për mesë Ramazanit për nga kalëzën që jo stomaku, barku duhet me të udhëhesh ty për ty e ki në kontrol trupin gjymtyrët. Shpjeti dhëtë me dominu mi gjymtyrët. Po thëmë, fillet në ashtë që i mikon gjanës, si mikon fort, ose ma thjesht imanën e nga pasë ma zaif, ma të lëdhë, bateriat imanës si nga pasë fort mështëta, ka mujtë që halen zemën tonë me pasë urejtje për dikon, me pasë inati për njërën tjetërin, me pasë telashe probleme, mirë po tash vazni jemi në fundë. Ta shimi në fundë më këtu nuk kudzojna, milan dhe verë shëjtonit malkumë edhe nefësit tonë që mësë meja farë një tjetërit, mësë me mëshiru një tjetërit, mësë meja bu Allah një tjetërit, mësë këve. Pse për i thetë ojshë aja Rasul Allah, kur përfur për jam e sa më përdhejtë që e fundit, me shfrytzu, mu aktivizu, pse tha se është një natë në qitë dheqë, është një natë që është majë një sësa një një mujë, që Allah i Kur'an të thonë, natë e kodit është majë bleshme sësa një një mujë. Një mujë janë 83 vjetë e 4 mujë, ose ma thjeshtë nëse ta ka bëzot një me mëjtu 90 vjetë, 100 vjetë, që ato vitet e fëmiris që nuk shkujnë me laqe, ato nuk hintë, që ato i pashtë, i pasër, nuk mire shmë me loqët kanë shkrujt në qitapin tërnë dhe temin, ta shqitu 83 vjetë në mërëna një natës, një 24 rrë. Një 24 rrë. Mërëna një pjesët natës. Mërëna një pjesët natës mërë shme në zonë, një ymër komplet në zonë që karë në gëtë. Mirë po për dhe, për jam e zonë lere mua dhe po, mirë po është një kështë, se për dhe to është jafar, nëse ja qilojnë a qasoj natës, nëse qilojnë të, që dhëtë me bukë, që dhëtë me thonë? Për thëtë për jam bëja sëronë, lutje që dinë se cilë për dhe. Thuj, Allahume inë ke afullën, të hibbë në afë, fa afoni. O zë, ti e falsë, ti e falsë, falën në bukë. O që shëtë aditë, e ka thonë që të e janë. Ta thuj, o zë, ti e falsë, tani, e dëmë falë. Ti e falës, e dëmë falë, falë më. E që kje e dëmë falë, se na pëjmorën me që të pare, edhe të fundet. Ose ti e falës, falë më. Ama që ta ti e dëmë falën, që ta si në të ishtim praktikë. Se Zotë i përdejka me falë, e na përbujnë në qëtë. Na nuk e në qëtë vishë njëve në na falë, po për ti e o fahru dëmë, o e në glenë, o afni, o i mërë, o është kaluj për që ti me falë, dikot, pa dushim, si cili për njëve, na në baki si e të dhume, dikot, mësë me falë zërë në arru, mirë po mujna me konë të dhume, me pasë dhe shkën zemër për qatë njëve. Folim me tonë i folim, rinorit i folim, ama baki kanë dishka që në zemër, nuk e duha, se dishka më parihu me herë dhe, gjatë mërë e ruja ato që i këtë vjetë dakiki me bohë që të në përqalë.
Ja, ata shkohet momenti, këto 10 ditë janë që duhesh me pastru zemën, duhesh me falë, duhesh me jabu halal, se ta ka qitë zëti kush, ndash me falën e ty, falët e ato. Oshtë kush, po nuk e falën, na se di, na nuk e di, kone ka falë zëti kush, për shpa lirë, dhe Allah në mas, për fundimit Ramazanit ka thonë, te kisha di kujtë zëti ja ka pranu, të kësha di kujtë zëti ja ka pranu Ramazanit, edhe ka falë, me shku mi a uru, mi thonë për hajtë kufë, po dhe të kësha di kujtë nuk ja ka falë, me shku me ngustu, mi thonë zëti të përshë. Do të të kësha di, po nëse dina, mirë po kushtet janë, do gjona, na mundat pak dhe dikon me ditë vetë, ku jetë, si ku në provim për të ishë, a i student dhe cili hinë provim, edhe nuk o përgadit, ka hinë provim, si dalë për i provimit, është në gjenë me ti, a e kalon, a se kalon provim. E dinë so ka punu, a i që e kalon, të të vala, këm punu për me dhonë, shpesoj që e këm dhonë, se këm punu, edhe në Ramazan, pe i kushtjeve përveç agjerimit, namazit e tjera që i bëjmë, është edhe kushti i faljes, ose pastrimit, pastrimit zemës. Sko, asë njoni për i neve që s'kina rëshit me herë, s'kina kabu, që s'kina rënu dikonin, ose dikush njeve, mirë po, është kusht në dash me dalë i falim, o Allah ti i falës, e dënë falim, ti e dënë që me falë, për që ta e buvek në i rëtë gëllon, mu, së arë e këmë në gjuhë, kër e zbritja Allah a jetin, me të rasën atë fëqinë e vetë që i kanë dimu, vazhdimisht e Bubekri, e aj kishë full për qikrën e Bubekri. Aj vazhdimisht i kanë dimu, aj ka full për qikrëtina. Ka thonë me, vëllohi, ka thonë mos me dimu, ti po fulla, ty që pëtë nimoj vazhdimisht, ti po full, hajde tjerë për fulla, në ti. Allah, për zbet ajetë koronë, me ne, po intervenon zëti se nuk i ka hije, asë Bubekri, asë ty, asë muslimanit, nuk i ka hije, aj që ka zemër të mu'minit, besitarit, me pasë zemër u rejtje për dikone ose me zërë në rritë me në, për thëtë zëti pëse, e le të hëbune ja këfirë allare. A nuk po dëni që zëti mi afalime. A mu qërën qa është besimtare. Si e një, në një herë, e për vekë të këta, po vëllohë, e zëtë në duha me në falë. Unë e halal, e këmë bëdhe, thabë, deri, desë, në s'ku me, a s'ku mi prisha hodhën me ti. Gjëtë mongu me, një mu. Aj që e mësën zemën me falë, po gjithmonë me falë për Zotë, që mësë me qëtë pashë. Se nëse e ke falë dikonën për me thonë hamdia, halal i kuftja boni halal, a i ka me thonë njerëzit, ama njësër desë hamdia, desë me desë atjetër, harrohet që ke bunë. Së përmer më kush që ke bunë. Ama nëse a ke falë për hatër Zotit, nëse a ke falë për Allah, aja tjetë të Zotë edhe, na që përdojnë më shpesh përmi për me kuptu male, i farë vërë me Zotën e përboj për ty, për ta është ti e përshli që mu me në falë njësër. Aj që punon qëtën në raport me Zotën, që ka kësi tre kje me Zotën, ati si abon zemra që dhe dikush kërë është që ka probleme, mos me intervenu. Munohet me intervenu që me thonë, o filan, ti ki probleme filanin është mirë dhe me pajtu është mirë me abu Allah, për hatër Zotën, e si dhe mos në qitë mujtë më shirës. Më po thëmë nësa në qitë mujë nuk arrejna mi zvutë zema, vëllohë e problemës. Qytu, kërkur, tu ka mu zema me imam, qdo ditë ke falë namaz, kene të namazët në me gjema, ke falë namaz natë, kene zukura, ke donë sëda, ke bu vekrat mira, ke agjeru, kene të unit, ke dëru, e ales tu ka zvutë zema e problemë. Ibn Abbasi, është po një harë me pejgambera e që rabë, të buë të mafë rrëtë shabës. Edhe përcirin një ndodhi. Kon një sahabike, një gru muslimonën, kërë të përgjambejë, së me cilë e ka pasamin Berira, edhe burë soj e ka pasamin Mughith. Burë e gru. Mirë po, kanë qenë rëbër. Kjo e gruja që ka arrit me dojnë për i robrijës, me kone lirë.
Kandru statusit ashtë nuk jenë. Edhe këta si duhet në posë programë ma herë. E kalon gruja burë. E kalon gruja burë, në do. Ky Mugithi e ka desh shumë të berive, edhe s'ka mujtë. Se ka menu jetën me të. Edhe i ka shku e të e lutët, mja fali me, heqa e së pranën me fali. U kry, ma. Probleme të lashe, plës të ashtën e jam e lirë, mos, zdu me posë me ty kërgjë. Edhe, Ibn Abbas i peshe këtë ndëdhi, peshe që ja i pishën mrapa, për e lutë me e fali. Mu pajtu. Këtë Ibn Abbas i pika mbetë e sonë, oj, dërgu me Allah, a po shetë i shka po shone? E të po këtë ndodhi që atë ndodhë, këtët për nga meja e sonë po, Allah. Këtët i bëna po, aso i dërgu me Allah. A nuk po shkanë me intervenu, me ndërmjësu, mi pajtu? Këtët për nga meja e sonë po, Allah. Edhe shkanë për nga meja e sonë, i thëtë, aso i beri, aso i beri. A të e bërë, Allah. Ato probleme që këni posë të lashët, zonë dhe atë familje që këni posë, harani, këtheja, pëshe, falja, Zotë e dënë falin, falja dhe, pëthet kjo, berilja, pëthet për nga mesëm, oj, dërgu me Allah, a i të më urdhnu, a këmë drejt zëgje, nëse më thu ty që është urdhën për teje, urdhën për nga mesëm, subhanë që në konë shëtë për nga mesëm, dhe këra dhe burë, a pëthet për nga mesëm, diqa, u kry, u kanë dërzu me nja, a nëse është urdhën për teje, unë e fali dhe harroja të që përndu dhe vazhdoj jetën në vetë. Tha e të mordhu, a e vishë të ndërmjësu. Përthet për e me zonë, ja, tha, se më të të nuk, kjo është qashtje martesën, në shkën me zonë. Por nëse ka hale, shprejës, ka drita që mundet me në vazhdoj jetën, ma mirë është mu pajtu. Por nëse nuk shkën me zonë, nuk shkën të martesën. Tha, se më të të nuk, por nëse ka shprejës për pajtjem, të falja. Ja i dërgumë Allah, thane, se ka ka me drejt zgjedhje, thane, zdo një këtë i mërë. Zdo një këtë i dhe, u kryta, së në që i e këtë. Ta me ka dhëmë që përgjëmbe e zonë, dhe thëtë, kërë ka pa që diku shka me të lashe, le që ja ka forë tjerë. Po, u mundun maksimum që mi përmisu raportet një, mi shumë është zemë. Këtë dinin të dhinë e pegambetë e zonë që e kam bu, më shrikë të mikës, pa me zëto. Mamën e hamarë, shpinë e hamarë, fymje, për zonë këtë këshia që e kam bu, dhe në fundë kërë ardhe, paratime kërë e shkere, pegambetë e zonë kërë e shifurë, ta që po përkën për me dhe ati, ty së në gjonë dëgjën për vetë se, a me zemë atë mamë, ti vishë, ti falë, dhe hesë të atë lirë. Se këtëm, jo që i pejgambeja sëmë sëherë e këna përmenë, jo që i pejgambeja sëmë nuk e ka mënu, kur diko që i ka rënu, kur diko që i ka fy pejgambeja sëmë, jo që i pejgambeja sëmë, amë, ndashë një afru njërzë, zemrat e njërzë dhe dëshë në konë i gjanë për zemës. Ti mund është me mojtë e ndemë, mund është me mu hakmarë, me po pejgambeja sëmë për të regëm për ata që nuk falit, nuk ja bëjnë halan, dikujna për hatër, inatit, nefësit, burnijes, emit familjes. Për thëtë, vëllahi, Zotë, ati që falë, aj që falë, për hatër Zotë, thëtë ati Zotë, vishë ashtën krenarin. E na pëse s'falë, se mi falë, thëmë, qëshë a falë, qëshë a bunja Allah, pëse? A për jam e zonë, më ka dhe që aj që falë, për hatër Zotit, ati Zotit dhe që ashtë në burnin, ashtë në nërë, ashtë në krenarin, e bërë me konin vërësi. E kur dishë para Zotit që pëblimin e madhë që e marë, e për me zonë një për përësish, me shumë për vetë të nejtë, edhe për vesin shumë për e dërgumë e allotë, pëse ta, që ndodhë dhe kalëzëna, pëse kishë, dhe ndodhë dy njerës para Zotit, dy vlasni, dy këshi, dy akrabo, dhe kanë hakën me njëri tjetër,
Këtë lau që kam pas problem këtë dy njën. E pi thëtë zëtë jo rubi jam, api a fola, api a bërë halal. Tha jo zëtë. Nuk du me a fola, po du me a marë hokën. Më ka rënë, më ka edhë, më ka zëllëm, ku ta dire, arqyrë. Zëtë pe lutë me a fola, se zëtë është falës, e dënë folën. Më që zëtë të qëtë kushtë. Të shme të folën, dhe shme të folën. Për thëtë të rovë janë, për këtu s'ka qërim hesapë me malë, me parë, me... Tha o zëtë tha, a mi se vopët e tina, tha. Që në qëkojmë gjenatë, se kom nevojë, sot kom nevojë, se në ditë njëri është në gjendje, e vladit vetë mi a marë se vopët, dhe që me kështu vetë. Tha merja se vopët mira që e kohë, a mi mu. Po tha s'ka se vopë, ju kanë hargju, tha. A li tha, meri gjunohet e mija, pas të rëmë mu, rëmë meri gjunohet e mija, gjuja atina. Që që këtë të Allah, dhe të robja, askina i zjedhe ma të mirë, aski i zjedhe ma të qëllume, askohë në i marveqin ndrysh që mundet më bua. Ku janë ata që kanë zamrat më dhoja? Ku janë ata që nuk rypin valla në të bëngë tose e afalit, që jesin kushtet? Ku janë ata që kanë zamrat për hotër zëtët? Pesat, ja, veç, jam ja morë se vopit, jam ja gjujt gjinohet. Ja gjujt gjinohet me rëmë, ale, Allah, me rëmë, me qënë gjenë, jo në të pështet. Ta se dënë zëtë. Ka njerë që dënë me pështu mishë për vekër, ta zëtë si dërë. Këtë zëtë, jo, robë jam, që e krytë me? Ti që s'po fomë. A që e krytë me? Kore që e krytë me? Atë palatë atë që, i palatë. Si palatë i gjenetit me. Ta për kërë është ajo zëtë? Për cilin shëhit, për cilin dëshmur, për cilin pejgamber, ku shekon a fokë ato, me mora atë palatë në gjenetit. Shumë i bukë. Ti thëtë zëti, këto e ka hisë aj që e pagu në qëmi. Kjo i takon këtë palat, aj ti që e pagu. E tha që farqëmimi ka o zëte, me qa pagu e të, me qa blijet. Aj blijet ka mja bu halal lote. Po, në gjenet, dëmi, dhe me morë palat në gjenet, qëto dhe këtu shumë nësë. Apo dëmë dhe në gjenet zëti me dhe, po, pagu e shumë. Cilë është mimi, falja lote. Po si a falet, harrej. Po nuk kënë gjenë me falë, më sprit më falë, më sprit me fitu gjenët. Po, tha zëtë, në koftë, për me fitu në gjenët që to tha, halal i këtë. Atër, tha zëti, merë në lomë të më përdore që dhejta si a bune halal, që si shënë gjenë me a falë, merë dhe shko bashkë me të në gjenët. Ama, veç vetë në gjenët, jasë. Veç që në po i në gjenët, e si a falë, ja. Dash me i në gjenët, dësh me a bu halal, ati, ati, ati. Allahu inna ka afun, të hëbën afë, fa afuani. O zëtë, ti e falë, se dëmë faljen, falën. Se të dashëmë nga falë zëtë i këtë ditë, për rahmetit, mëshirës, mahfiretit, faljes, kushni për me meritu faljen e zëtë, të është me ata që ki të lashe, pas tre e zemë, bënja lë halal. Dash me koni falë. E isha Allah, Allah, me bërë nëse që me pas tre zemë. Pra për thëmë deri sëtë, nëse dhe deri në sëtë, kemi pas imanin zaif, dëpë, ama qëta shpesë që pa, e kemi kalu mi gjysat e inshallah, me forcu imanin, që me konë gjendje me shkel, me efsin, me shkel unin, me shkel inatin, e hasedin u rejtin, për mja bu Allah unë një tjetër. Inshallah, Allah i në e bërë nëse mësë me dojnë për këti mujit, përvesë me zemët pastrume, edhe me problemet harume, edhe mja bu Allah unë një tjetër. Allah i shpërbrek me bërë Allah, inshallah, që në tjera, sëramu alikum.